për një jetim të rifiluar nga spak përsa i përket vjedhe si është bërë Floririt në vitin 1997 në tunelet e Krabës, por gjithashtu ka dhe një tjetër lajmë që ka të bëj me etimin e pasurist të liderve të opozitës, si me Zotin Berisha, por edhe me Zotin Meta. Për këtë të flasim në të momente me kolegun Adriatik Doqi. Adriatik, më mbroma, falim dhejtë. Me mbroma. Dalim i pak tek këtë qështja e floririt. Ndo shumë mund të kënë haruar, qëfar ka ndodhur në vitin 1997 dhe pse ka patur është peshë herë akuza nda i Zotit Metës? Um, Gjukata dhe përkuria kanë konfirmuar dhe kanë dënuar 5 persona për vjevjen e floririt në tunelet e sigurisë lartë në Krab. Uh, floririt është vjedhur si pas vendimi gjukatas në gjatë trazirave të vitit 1997. Janë disa, Sa kilogram? Janë tërse... 280 kilogram arë moneda, flori, ja. ose... nuk jo, Pretendohet për 280 kg armë të më, të, të qërësoj, ndërko që janë vjedhu 1500 lira turke pra që janë moneda floriri. Nga këta uh, bashkëfratar dhe fshatarë të zonës ku ishin uh, ku janë tunelet, ku ishin tunelet e krabës. Uh, pra vjedhja uh, e këtyre 1500 lirave turke është bërë nga fshatarë që janë dënuar për këtë, Uh, një pjesë i këshin groposur, një pjesë i këshin shitur për për bukën e gojës në pazar, uh, dhe një pjesë është është gjetur e groposur në, në, në tokat e këtyre fshatarve që kanë vjedur, dhe është këthyër në thesarin e shtetit. Kurse një pjesë tjetër ka humbur rrugës, ka shkuar. Ço se andajm sa përqind humbi, sa përqind u rizbulua uh, Më shumë se sa gjysma është rikthyer në në thesarin e shtetit sepse është gjetur e groposur. Por kjo është vetëm vjedhja e, e dokumentuar, sepse pretendohet të pakten e, Salim Berisha dhe Ilin Meta kanë aguzua njëri tjetrin për vite me radhë se kanë vjedhë të thesaj në shtetit dhe këtu flitet për një vjedhje masiv me vler miliona euro të thesaj në shtetit. Pra, kemi të bëjmë një vjedhje dokumentuar nga disa bashkë fshatarë aty rotu, që është një vjedhje modestisi pas e, e, këtyre versioneve dhe akuzave dhe e kalzimeve, dhe qështjet që ka shkuar në spak dhe në gjukat, pretendohet jo për të vjedhje që është në shkuar njërë nga gjukata, por për një vjedhje tjetë që është bërë në vitin 1999, ku pretendohet që janë vjedhur uh, arë me vlerë në të ko 2.8 milion dolarë. Me pak të në kohë në sotë me duhet jetë dy fishi. Dhe dy fishe mund tjetë tre fishe. Do më shumë shumë edhe tre Sigurisht. Dëko, Adriatik, përse uh, kritikat e nda i Zotit Meta në rastin konkret? Kush është lidhja? A ka nëjë lidhje në ratë parë? Atere, pëse uh, ka lidhje? Vjedhja e parë nga e, e ndrëshkuar nga drecësia, ka të bëjë me kohën kur në pushtet ishte e ndisë Ali Berisha dhe akuzohet. O, oh, piti në vjetë e shatë. O, Berisha. Ndërkoh, për vjedhjen tjetër, pasi uh, kishtë një stabilitet në Shqipëri, u vendosë qeveria e pajtimit komtarë dhe kishtë një shtetë, dhe më thënë, nuk kishtë më anarki, ka pretendoj që ka ndohë në vitin 1999 dhe Sali Berisha akuzon i lirmetën si uh, orkestruës si kësaj vjevje të thesajt shtetit. Po mbi që baza N e dhe... ka akuzuar, zotë Berisha, në atë kohë? Uh, sepse janë gjetur hap hapur dyër të tuneleve, ka patur raportime, ka patur uh, mos përpullëthje me disë shifrave të floririt që ka qenë, gjendje dhe të atyre që ka pretenduar pas taj guvernatori bankës Shqipëris, është një histori shumë shumë e komplikuar. Dhe Sali Berisha ka kuzohi ljërmetën që thot t'i ke festuar vitin e ri në vitin 1999 me floririn e vjedur. Tanë i qëfar kanë dorë të këthemi të, të kallëzimi. është bërë një referim penal nga avokati i Dejet Beqiri në SPAC, ku pretendohet që uh, floriri vjedhur është investuar pastaj në konvertuar në para dhe investuar në pasurit të paluqme nga dy personat, dy politikanët e lartë që akuzoj njëri tjetëri. Kemi një vendim të spakut të uh, prokurores Manjola Kajana e cila ka argumentuar mos fillimin e, e procedimit penal mbi të kalzim për shkak sepse kanë kaluar shumë kohë nga krye vepës penale, në disa vepra penale të referuara, që është ajo e bashkëpunimit e bandës kriminale e grupit kriminal, nuk ishi në legislacionin e kohës, uh, si dhe, si pas argumentimit, kjo të qështje është ndëshkuar njëherë, është jetuar njëherë nga prokuria dhe është ndëshkuar njëherë nga gjukata, janë dënuar 5 veta me me shumë vite burg. Edhe për 99, nuk, pra? Edhe jo, për Jo, vite, vetëm për 97. Dhe si pas prokuroris, nuk ka një provë të re që të qojë në hapjen, në rihapjen e dosjes. Me, po, po. me gjitha të, do dhe shpjegoj. Me gjitha të, thot që këto vepra edhe në gjofë se egzistojnë, janë parashkruar. Që pa ndodhë? Gjukata, e posashme e shkallës e parë, pas një ankimimi të vendimit të prokurorës nga ana e kalzojësit, ka vendosë shfuqizimin e vendimit të prokurorës për mos filimin e procedimit penal. Dhe argumentet e gjukatës janë disa dhe janë godja bintse. Thotë prokuroria nuk mund dalë në konkluzione është parashkura për pa nuk është parashkura një verbë penale, ka për nuk ka një verbë penale, pa kryer hetime për të qeshtje. Pra duhet kryen disa hetime elementare, për të qështje. Së dyti, i takon gjukatës për të kontroluar dhe vlerësuar jetime që bënë prokuroria dhe nëse vebra penale është apo jo parashkruar. Së treti, mund të jemi para vazhdimësisë, dhe kjo është me rëndësishmja, mund të jemi para vazhdimësisë së konsumimi të veprës penale, sepse këto para që ka nardhur nga vjedhje florit shtetit, e florit qëtetit, e thesarit qëtetit mund të jenë investuar në pasuritë paluqme, pra ndaj Gjukacja i kërkon urderon spakun që të bëjë një jetim të pasurisë, dhe kjo është më rëndësishmja e këti vendimi, të bëjë një jetim të pasurisë Sali Beris dhe Ilir Metës, mbi burimin nga ka ardhur kjo pasuri, ka lidhje burimi i pasuris me vjedhën e florit apo jo. Dhe pjesa tjetër e rëndësishme është që thot të hetohet pasuria nëse është deklaruar apo jo në përputhje me ligjin. Dhe gjatë ti jetimi edhe në qofë se pasuria e i lirmez dhe sa liberishës nuk ka asë një lidhje me qëshën e floririt, me vjedhën e floririt, në qovë dhëse spaku konstaton se kemi uh, munges burime shtë lishme të pasurisë të deklaruar, mund të hapë procedim tjetër dhe të, mund të thelohet imet. Pra janë një gjerat jetimet. të ndryshme, pra. mund të thelohet imet për këtë. Dhe në kalzim ka edhe pasuritë, e deklaruar dhe të dyshuara që ka lëzu i ka kërkuar spaku që të verifikohet. Të cilët mund t'i përmendim uh, më pas, mund t'i përmendim tani, pa. në varësit të bisedës. A dhe t'i këti ke bërë edhe vetë disa investigime duke qenë që e gazetar investigativ. Qëfar ke zbuluar në deklaratat e pasurisë si të Zotit Meta dhe të Zotit Berisha të pakten nga to që ti ke parë nga dokumentet. Ka pasaktësi, paregullësi, apo gjithë shka duket normale në letra. Une kam theksuar uh, në zdo studio televizive që pasuria e sa liberisht dhe i lërmetës, po e sidomos pasuria i lërmetës është një sfit e vazhdushme për spakun dhe sistemin e drecis në Shqipëri. Pse është një sfit? Sepse kemi uh, mos përputhje dhe përthuj se kemi një justifikim uh, pralor uh, dhe, dhe fyes për, uh, për logjikën dhe për inteligencën e qytetarve nga anë e lirmet saj takon burimit të pasuris. Nëse do të ndalime, është e ka njësur pasurin në vitin 2003 me blerin e një vile në golem me vler 60 dolar. 60.000, apo 60.000? 60.000 dolar, të cilën 3 vite më pas e ka shqitur në vlerën 300.000 dolar. 300.000 euro, pra është një një vlerë shumë, shumë e lartë në harkun kohor të tre vitet, dhe këtu ngrije në të forta për mundësin e pastrimit parave, nëse kjo vilë ka kushtuar vërtet 60.000 dolar, apo ka kushtuar që atë 300.000 euro dhe ka marrë me shmim më tullet për të qarkulluar parat. Apo e ka shqitu në mënyrë fiktive, ka kushtuar vërtet ka 60.000 dolar dhe e ka shqitu në mënyrë fiktive 300.000 dolar për të futur parat të, të dyshimta në skemen e qarkullimit të parave dhe të investimit. Një të investim. element. Dhe kjo është një element. Elementi tjetër është që me këto para blenë pasaj një shtëpi, një apartament 400.000 euro në Tiran, uh, pra të 4 vite pasi pasi shetë vilën 300.000 euro, blenë apartamentin 400.000 euro në Tiran. Dhe disa vite më vonë, apartamentin e shet 360.000 euro dhe shumë e qudishme, se me kalimin e kohës apartamentin dhe rritët vlerat dhe këtu ka dushime mos kemi të bëjmë prapë me një fiktivitet të, të, të blerjes e ti apartamenti, 400.000 euro që është një shumë paramence. Kjo është një rahan e pasurisë të dushime. Dana tjetër është që kanë ngritur uh, ka ngritur palatin e laprak uh, dhe vilën e gjirin e larzit vetëm mbi uh, 5 milion lek të reja që i ka marrë kredi. Duket të të qudishme 50 put, milion të vjetra. Më. 50 milion lek të vjetra. Ka marrë një kredi 50 milion lek të vjetra uh, ka blerë një si toke, një siperfaqë, 500 metra katëror, një siperfaqë tjetër 700 metre, ja ka falë vlaj dhe aty është ka lidu një kontrat për ngrinjën një palati, ku ka përfituar 35% të siperfaqës dhe 13 apartamente nga këj palat, pra me burim 50 milion lek, me burim zero, po thujë sepse ajo është kredi, nuk është edhe para që i kanë zjeru nga, nga të ardhurat e ti dhe nga logaritë bankare. Pra, ka shqitur 13 apartament me vlerë mbi 1 milion euro dhe disa dyqane që pretendon që i ka patur në katën e partë palat, ka shkombyrë, i ka shkombyrë me vile në gjirë e lalës të cilës edhe sot nuk i dihet qëfar që, që vlere ka, disa thonë 1 milion euro, disa thonë 2 milion, disa 5 milion, e tjere tjere. Ka patur vetëm një reportaj të një kolegje uh, tonë në këtë, këtë vilë, ku shqihja arredimi maramendës, që te kalon vetëm arrodimit, te kalon të pëthuj se gjithë katin e partë të palatit dhe ato dy qanat që pretendon, plus ka patur pamje nga jashtë, kur, kur ka patur festa në këtë vilë, të palmave që janë sjedhë me helikopterë dhe të gjithë pjesëve tjera të vilës, ku ngritë dyshime të forta për një uh, kamuflim dhe manovra për të fshehur pasurin e ngritur me para të dyshim dhe me para të pisa ose me para që mund të kemë buruar nga vëmëtari korruptive. E një të gjë... Kalëm pak të Zotin Berisha, pa. pasurja Zotin Berisha. Edhe për Zotin Berisha. Berisha deklaron gjithmonë që e thotë unë kam një apartament të rruga... Edhe 100.000 euro mas... logarit bankarë. Dhe 100.000 euro uh, kursime gjatë gjithë. Logarit bankare. Pa. Kjo është një uh, e vërtet e pjeshme, pra nuk është e gjithë e vërteta, ose mund temi që është një gënjeshtër, sepse pasurje e ti përfshin uh, 19 kula mbi klubin, mbi pronën e ishë klubit partizani, që janë ngritur me procedurat të dyshimta dhe që është e pohetohet në spak, janë dhe pasuri uh, të tjera, uh, të deklaruara gjatë viteve që janë apartamente, uh, makina luksoze, dyqane, biznese, biznese në gërdes flasin vetëm për pasurit e deklaruar, në, në, se nuk mund të shtim pa. falë se ku i kam shërë. Pra dyshoj që mund të kem shërë pasurit, di kuna se mund jenë emër dhe di kuj tjetër, por ne flasin vetëm qfar ata që janë... Qëfar nuk shkon të këto deklarimat, që janë... Antretik, ti ke lezuar, de, ke parë deklaruar. me detaj. Ata e qëfar nuk shkon të këto, është uh, burimi, cili është burimi i parave për të investuar, për të ngritur, 19 dhjetë kula, mbi pronën e privatizuar të ish klubi Partizani, ku dhëndri ti e marë për Maltezi ka rreth uh, 20-50% të tyre palatave. Dhe këtu ngrije gjithmon pytje se kush e shburimi për të bërë të investim. Sepse kur ka ardhur në Kosovë në vitin 2006, ka deklaruar që ka vetëm 39.000 euro gjenje në logaritë bankare dhe gjenje kesh, sepse parate tjera që i, ka, që i këshim fituar në Kosovë mbi 700.000 euro i kishin investuar në pasurit të paluqme duke blera apartamente, banesat të tjera, një gjusë vile në gjinë e lalëzit, makina e tjera tjera. Pra i kishin shpenzuar gjithë legët që kishin bledhur, pra dhe në vitin 2006, ku kishin qenë në Kosovë, në unë mikë, i kishin shpenzuar në, i kishin investuar në blene e pasurit të paluqme. Tani, një ku i mori këto para për të investuar në palatet, në natëmdhjet palatet. Kjo është misteri me i madhë. Për posë të gjithë procedurës së dyshin me njëmi pika të erta pri... të proces të privatizimi, Privatizim, që, është, që është gjithë që është tjetër. Nëhetim, që është në jetim, gjithë Që është në jetim dhe është gjithë tjetër. Dhe, pasaj, si ka mundësi që Universitetën Kosove paguanin dhe në 30 40000 euro në vitë, gjatë kohës kur ishte Sali Berisha në pushtet, dhe tashmë nuk, nuk ka më atë pagesa. Si ka mundësi që kur ishte Sali Berisha në pushtet, kishte kontrata në dërmjetësimi me vlerë 2-300.000 euro në vitë, pra për, për si ndërmjetës në shqit blerje në pasurive të palushme, ndërko tashme nuk ka më shifrat të tila të deklaruar. E tu ngrije në dyshime për pasurim nën hien e pushtetit të babaj, dhe për pasurim me para që endë sot nuk u djetë burim ose të pakën, ketë një version nga pala që, që akuzohet, se kush cili është burimi këtyre parave. Pra këto janë me fjalë të përgjithshme problematikat në pasurin e dy kryetarve sot opozicës në Shqipëri që pretendojnë që do të, do të vinë pushtet dhe do të luftojnë korupcioni. Merët, Zotin Nesho, që është në kryetari partijës të liris, tha që është një dhe presioni që drejtësia i bënë dhe Zotit Meta dhe Zotit Berisha, sepse ta i kanë jetuar her pasere dhe nuk kanë zbuluar asë të re. Si pas të që ofse spak do ketë edhe vullnetin për të shkuar dhe në fundë, e ka të letë për të zbuluar që ka probleme me këto deklarime, apo nuk është aqë letë përshka kërë edhe të këtyre viteve që kanë kaluar, por edhe skemave që kanë ndjekur për të kamufuar ndoshta edhe para paran e piste. Qështja, që alibije që është e ka heshme, alibije që ne jemi hetuar gjithë kohës, ta një pyrja për publikun është kjo, kush i ka hetuar ta? Se kush mi, i ka hetuar? Ta pretendojnë që janë nëhetuar. Ta një ta i ka hetuar a dratit lalla sepse Adretik Lalla ka pas drejtuar inspektoratin e lartë të deklarimin dhe, dhe pasurisë, pasuris. pas, po i ledë dëkëpërinë dhe pasaj pas largimit i në ramës u vëndosë në kryetë të prokurisë së përgjithshme që kishte dhe juridikcionin fillestar për të hetuar ta. Fillimishkë kishte pasurin, ishte eroje pasurisë të tyre dhe pasaj kishte ishte në kryet prokurisës e përgjithshme dhe nuk e ja adha kota të besim. Më dhe kjo është një uh, alibi që është sepse Adriatik atik lalla ishte ushtari këtyre dhe prandaj u dënu, jërë asishtu dënua me vendim të formës prerë për fshehje pasurie, pra një person që këta thonë që nga ka kontrolua pasurinë është dënuar për fshejen, është dënuar vetë për fsheje pasurie. Si mund ta besojmë të loj versioni? Plus që është pë në listën e zesë shtetë bashkuat e Amerikës pikërisht me motivacionin se ka mbrojtur korupcionin në nivellet larta, dhe si mund të abesojmë ne që Adriatik Lalla u pas ka kontroluar këtyre pasurin, a i va ka kontroluar vërtet, po va ka certifikuar si pasurit pasër, pa bërë asnjë një loj kontroli, se si mundet të abesoj kush që Adriatik Lalla pas ka bërë një jetim serios ndaj Uh, Ilir Metës dhe Sari Bilish, ku Por, ta ishë Andrati... patron dhe tis, nuk ka kutim. Po, ti e thëshim që e të pikë, po, realisht, kompre... a ka patur hetime për pasurin dhe pas... Zotë Meta dhe Zotë Birisha me herë? Ka patur se ka patur ligji, ligji i dyteron dhe që gjithë funksionarët A nuk ka, funksion, nuk ka patur një jetim të dhe lak, dhe posaqëm në rrasë konkret? He... E... Jo, ka patur hetim se i dyteron dhe ligji i LDKP, e dyteron dhe që të jeton të një herë në dy vite ose një herë në tre vite. jo nga prokuroria. Jo nga prokuroria, s'kali, nga prokuroria si herë nuk vetëm nga i të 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 përë, dosje për Verifikim apo jo? po pra verifikim administrativ nga i LDKPI-a po, për po par jo jetim, se, cer, loj loj in të parë pasurin. Ishte një lojë qërtifikim. Ishte një lojë qërtifikim. E lojë jetimi është edhe kjoj. Jetimi një institucionit të pavardhen. Qo se konstaton të element veprës penale dhe fshej, e referon të prokurori. Kur nuk ka patur referime në prokurori për pasurin asë të lirmetës, asë saliberishës dhe asë të ministrave, vetëm për disa ishministra, dhe deputet dhe prokurore të tjerë që gjitha dosjet janë mbyllur pasaj me kalimin e kohës, por nuk ka patur ndonjëherë në një hetim për pasurit e këtyre. Ka patër një loj verifikimi dhe certifikimi nga drejtë i që ka qenë ushtari de faktu i këtyre. Nëse, nëse gjendën me shkelje, adretik, që fa rezikojnë dhe zotin Meta dhe Zoti Berisha? Paran, që fëse gjendën me shkelje dhe përbalen dhe vendosën para përgjësis penale, sepse është një vepër në vazhdim, nuk është është konsumuar për shemë në vitin 2003, të fshejë e pasurisë dhe është parashkruar si vepër penale, se këtu i gjithë debati sot për bëhet edhe nga fatmir me diu, për parashkrimi nuk për, nuk për të regojnë publiku dhe kemi kryer apo nuk e kemi kryer ne, jemi përgjesë apo nuk jemi përgjesë ne për një uh, skandal të saktuar, si që ishte gërdesi, por thonë që gjithë mund të e parashkrimi, por në rasin konkret nuk, nuk besoj që mund të shpëtoj kus nga parashkrimi, sepse është një vepër në vazhdim, në qëfë se janë pastruar para, në vitin 2003 ato para janë qarkulluar dhe janë dhejnë sot, janë shqitur, janë sërshitur, janë investuar në palat, janë shqitur pasaj si apartamente dhe, po thuj se jemi dhejnë në vitin 2022, është jemi në vazhdimësi të konsumimit të një vepër spenal, në qoftë se konstatohen këto, këto janë të konstatushme, sepse o nuk është i shpika unë, të janë në deklarata në zyrtare që i kanë firmosur këta. Dhe në qoftë se spaku i merë seriosisht, të mos përputhje dhe devijime me deklarimin e pasurive, unë besoj që do t'i vendosë para për penale. Në qovë se nuk do vazhdoj e linja e, e organit akuzës e Adriatic Lallës, që u shpalë në ngrada dhe është dënuar vetë për fështje e pasurive, kemi të bëjmë e një histori tjetër e vazhdimësin e, e pluralizmit pambarim në Shqipëri. Jemi ndrej fundit, Adriatik, zytar tjetër të cilë e pojë vetër pasuria, cilat cilët janë? Kemi nga ana i LDKPIs dhe, dhe prokuris, kemi një loj bunkerizimi dhe nuk ka informacion për, për se kujt po i hetohet, në fakt. Janë referuar nga viti 2014 dhe i sot në 500 kalëzime penale edhe nivellet larta, edhe në nivel kërëj bashkja, ministrash, ministrash, deputeshe tjere tjere, dhe përthuj se 95% të dosjeve janë mbyllur, me mos fillim nga prokuria, në fakt janë mbyllur para se të ngrejnë spaku dhe para se të të bëjë ndryshimi në reformën dhe rejtësi ku një vendimi prokurorit për mbyllin një dosje duhet do ta certifikon të gjukata. Dhe me këtë procedurë kanë shpëtuar shumë vete. I kanë mbyllur prokurori me një firma ti, pa shkuan gjukat pas një gjë dhe kanë qëndruar aty. Nuk ka padur ankimim për vendimin e prokurorit dhe janë mbyllur gjithë në heshtje. Dhe problemi tjetër është që dako që i kanë bjullu në heshti, po pak në publiku të adi se kujt i është në bjullu në dosje në heshti. Dhe nuk të rëgohet. Unë fakt jam një proces gjyqësor në apel me prokurin e përgjithme që në vitin 2017 për këtë informacion. E ja kam kërkuar këtë informacion dhe këta mbrojnë me qështje në sekretit hetimor. E ja kam fituar në shkallë të parë dhe jam në jam në apel, pra jam në gjukatën apelit për të zbuluar se kush janë të 500 zyrtarë që është në kërë në bëllu dosjet e pasuris në heshti nga prokuria. Dhe ko, kemi dhe pak ko, më jep një koment për spak. Si po duket, duke si u ka filluar me vrull këj vit, kam parë disa njoftime ose shumë kolegë gazetarët që cilë thonë do ketë goditjet forta, goditjet të mdha, e shikon që është momenti për bërë goditjet të mdha Tani goditjet e mëdha nuk është se bëjnë se i ku kërëtari, njëri kryetar dhe erdi, njëri. erdi dumani. Kjo është janë dosje që janë në proces të, të ka hershëm dhe do vje i momenti i finalizimit të një dosje që. Ose do të bëhet me mos filim me mbyllje të qërshqës, sepse nuk janë konstatuar element vebrës penale, ose do të referohet në gjukat për, për dënimin. Edhe qërshqë i referimit të Unë e kam pare e që është i referimit Fatmir me Dijut në gjukatën e posashme, është që kishtë e njësë një jetim që nga viti 2021. Shqo që nuk, nuk ishte kuptim më që të zgjateshin këto jetime. Shqo që, që disa të qërshje që, që ka njësur jetimet prej nga viti 2022-2021, do të referohen dhe do të, do të qohen në gjukat për, për ndeshkimin e tyre. Pastaj, për flitet edhe për uh, hetimet të tjera që publiku nuk është në djeni dhe ne gazetarë nuk kemi nuk kemi informacion uh, për arestime që të bëjë në nivellet larta e tjera tjera, po këto jemi në, në terenin e e dyshimeve dhe e thashe themeve, nuk kemi një gjëjë konkrete se kush dohet të otë dhe kush mund të arrest Por, duhet të thekse këtë një pritëshmëri që është publiku. Një lirë meda ka 5 dosje sot, 5 dosje. 5 procedime penale në spak. Kemi dhe qështjën e klubit partizani. Pra e në dy qështjë shumë të nëzeta, pa. shumë të nëzeta që mund të finalizohen nga spaku, mund të kemi të pandehur për këtë, ose pushim të qështjës. Adratik, farinderoj për gjithë të detaje që ishe në studelej për të foru për këtë aktivizim të fundit të spak në lidhe me këtë qështjët të nësishme. Falem dhejtë.